Unë drejtësin të ta kërkoj. Familia 26 vjeçarit, Arben Mici, cili unë bijetën nga zjarri komisarati numër 5 në Kamës, do të kërkoj drejtësi për njarjen. Gjevair Mici, vëllai viktimës, thotë si riu mjekoj me ilaqe prej 4 vitesh. Qarë t'i takoj, dhe t'i takoj, e në drejtësia dhe qkoj në fond. Ka 4 vite që ka kalu si në gjenje depresion. Vëllai viktimës shton se denoncimi në polici u bë me mendimin se 26 vjeçari do e dërgoni në spitalin e Burgut, pasi një isëmur nuk mund të mbylle në qili, si që ka vendosur gjykata, ku ai është përfaqësuar me një avokat të caktuar kryesisht. Ka thënë doktori, du t'i bësh denoncim që ta kalosh spital Burgut se s'kena drejt ta kalosh, se na i bëshim kërkesën aty, po s'na i merrin parasysh asnjë gjë. Pra në një farë mënyrë është detyruar për ta çuar, për të mjekuar. Për të mjekuar. Gjaveiri tregon si institucionet ishin në dieni të problemeve që i riu kishte me shëndetin mendor. Por, a kena vonë djeni, shi që këmë vonë djeni, këmë vonë policë në djeni, këtu se filloj të shfaq probleme, se zdi këmë shku të policia, se kësë shkuj të policia, këtë shumë me probleme mendore, mere që oje në spital Burg, u to njeri. Gjegjaj 26 vjeqarit bëm përgjegjës policinë e shtetit për vdekje në nipit. Po se dhe da kontrole këtë tomë, e ku futi ka të kontrolam për shka epse, për gjithë shka polici, ka të drejtë. Jo, putë mëna dhe leja të mëna mëshirë. Të kanë gabi me shumë. Gjarja rënd ndodhi rreth orës 9 të datës 26 mars në një nga qelitë të komisariatit nr. 5, ku mbaj Arber Mici, i cili ishte arrestuar për dhundaj nënës, dhe Dilaver Idrizi, i arrestuar për dhundaj bashkëshortës, i cili u asfiksua bashk me një punonjës policie.